Qka duhet bëjmë e qka bëjmë gabim me raport me fëmijët kur bëhet fjalë për vetëbesimin. Okej, fix, do më thonë, cili sen filon nga fëmiria, si që cik edhe ti ma herët, fëmija vjen si një letër e bardh. Edhe ne jemi ato që vizatojmë atë rumbullakat të zi, si të, për që të zi, do më thonë, një ngjyrë tjetër. Edhe vetëbesimi është një ndër bazat kryesore për një fëmijë që tjetë ose një njëri, dëmë tënë prej fëminie dhe kur rritet pjekët, tjetë i fort të balafaqohet me sfidat e jetës. Tash gabimin kryesor që e bëjmë në tash rrimbas sa kemi pa, dëmë tënë në këto mënyra, është që kur fëmija gabon, në automatikisht e dëmë tënë e paragjykojmë. Ok, gabime, ne jemi njerëz dhe gabime bëjmë, përmes gabimeve mësohemi. Por asnjëherë nuk bën të paragjykohet fëmiu. Ulesh edhe bisedon me të. Prap vjen te komunikimi, do të thonë çdo gjë fillon me komunikim. Sepse ashtu jemi kriju, si krijesa që nëse nuk flasim e nuk komunikojna, nuk mundna me kuptu një një tjetërin. Dhe me thonë, kur gabon një fëmi ti ulesh ti duesh me bisedu me të dhe me thonë, ok, këtë gjë që e bërë këtë moment nuk është korrekte. Njerëz jemi gabojmë, po të lutem përmisoje. Ti mundesh mja dalë. Unë jam këtu me ndimu, po ti je i fort. Do me thonë, nëse fëmiu çdo herë i jap kurajon që mundet me do me thonë me fjalë më të mira, mundet me te i kalu se cilën sfid që ka atë momentit, edhe mi tregu që normal, më pështjetin e ke prej neve si familje, po duke u rritë, dhe me thanë, me mësu mu pa sa maj panvarun, edhe me pas besim, dhe me thanë, mi dhanë që ti mundesh me ba, të më thjeshtë. Se shpesher këtë fjallën ti mundesh me ba, e kanë generalizu, edhe këta. Mm-hmm. Po unë mendoj që ka shromë rëndësi kjo fjallë. Kur dikuj ti thu ti mundesh me ba, dhe me thanë, thuja me vullnetin që ti beson. Besimi është ai që jep, dhe me thanë, edhe vetë besim, fëmijës, vetë fjalla, vetë besim, dhe me thanë, ka të bëj me besimin. Kur ti besimin ja jep fëmijut, aja të refiton edhe besimin ndaj vetës. Dhe më thani, të regon që unë jam këtu me të supportu, po edhe ti je i fort me kry. Dhe më thani, këto janë një ndër bazat që unë e quj, dhe më thani, të para që aja fëmijut, shtyrjen në mbështetjen, gjithmonë supportin, edhe para gjykimet, jenë sa ma të vogla ose mos jenë prezente fare nësë është e mundur. Qka mund të thej vetëbesimin e një fëmije? Do njëherë prindërit bëjnë veprime në raport me fëmije të tyre të gabuara pa dashtje. Normalisht asë një prindë nuk dëshiron që të bëjt diçka të gabuar në raport me fëmije në ti, por do njëherë mungesa informacionit, këshillave adekuate bën që prindit mos dhe projnë në mënyrën e duhur dhe realisht të bëjë edhe një lëmë shtë madhë ose një gabim shumë të madhë që mund jetë një thyrje emocionale, një thyrje vetëbesimit. Një gjë që e vrejmë shumë shpesh, që më duha ta përmend, është kë krahasimi që kemi historikisht, nuk besoj që ka gjenerat që nuk e ka përjetu në familjinë e vetë, të krahasohet, qoftë me vëllezërit, motrat, qoftë me shokët e shoqet e klasës, sa ndikon në thyrjen e vetëbesimit? Dhe me thënë, po fillojna mas pari me para gjykimin që përmena ma herët. Mm-hmm. Nëse fëmiju për çdo gabim që banë, qoftë pak më i madhë, qoftë pak më i vogël, para gjykohet. Dhe çdo herë thuhet se, si që cik edhe të i bëhet. Dhe me thënë, këtë para gjykimin për është ti pak edhe në këta krahasimin, po e bëjë si kur një kombinim në këtë rast. Dhe me thënë, kur fëmiju ti thu, okej, ti vazhdimisht po ma bënë këtë gabim. Po shikoj e vllaun tënd. Kjo poja del, pse ti për shembull pezojna në shkollë, mm-hmm. matematikë, lëndën e matematikës zakonisht shumë e kanë pak më shumë sfidë, edhe i thu, ok, vllau që sa mirë po e bën, pse ti nuk po e bën? Dhe më thanë, kjo automatikisht më ndaj humbaj besimi, se fillon me mendu që është i mangët në diçka. Edhe kur të fillon me urrit, nështë ajo është fillon me zhvillu ata, me bë më mirë, nështë në qatë moment se ka kuptu, po fillon këtë shprehin e përforcon, atëherë a gjithmonë ka me pas ata që, okej, nuk po e di mirë matematikë, nuk mundem për shembull me shku, me hi një punë, ku ka të bëj me numra, me matematikë.
ok, nështë ajo të të bësh patematicjant, po mund është dikon tjetër. Do më thonë, jap një shembul ku mund është me përdor nështë a më tepër anën tane më të fort, këtë më doptën punante. Më vendë se me i thonë, do më thonë, në këtë rast, shikoj e vlaën tënë sa për para po hecë se ti po ngecë, mund është me përdor, ok, bashkëpunoni me vlaun, që vlaun e ki këtu me të ndimu, hajde bashkëpunoni bashk, edhe vlau mundet me të ndimu, ose une mundet me ndimu, edhe hajde po bashkëpunojnë as bashku, edhe po e arrina qalimit ku po do në ti me shku, se ti mundesh. Dhe më thamë, pra po këthena ta e fjalla ti mundesh. Se qka thënë mas shumë të vetë besimin, që une mendoj, në këtë rast është kjo, dhe më thamë, mohimi i forces të branqme të një fëmijut. Se ne krej si njerës kemi një forces të branqme që na shtyn me hecë për para për mi arrit qëllimet tona. Edhe nëse na thyet konstant që ajo, edhe ne thëmi që no, jemi dopt, jemi dopt në qëta, normal që ajo vetë besimi dhe me thamë, fillan të ullet dhe dikur ti me ndonë që mund të kalujem dhere të fataliteti ku i humbët total edhe fëmija me ndonë që është total i pa aftë. Ose njeri ju rritët dhe pjekët edhe me ndonë se është total i paftë edhe nuk ka guxim të bëj asë gjënjit. Edhe mbetet në një vend edhe ku kalon mandej deri tek problemet më të thella psikologjike, fizike e tjera. Dhe me thanë, kur ajo edhe ajo, dhe me thanë, supporti i asaj forces të branshme që gjithë e kemi, është shumë i rëndësishëm.